Bllokimin nga Serbia dhe vendet mosnjohëse e priste, por jo nga aleatët. Në këto javët e fundit u përballëm me një kushtëri i cili nuk ka të bëj as pak me standardet e antarësimit në këtë organizat. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti shpreh zgënjim të madh ndaj Francës dhe Gjermanisë për kushtëzimin e pranimit në Këshillin e Evropës me bërjen e hapit të parë për formimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Draft statuti i Lajçakut dhe emisarëve të tjerë të Quintit si dokument dështoi të zyrtarizohej pasi u refuzua. Si tillë është një jo dokument, pra është një non-paper. Qeveria e Kosovës nuk mund të dërgoj dokumente të cilët nuk i ka pranuar e nuk janë zyrtare në gjykatë kushtetuese. Kjo kërkesë ndaj nesh ka qenë dhe mbetet absurde. Kryeministri Kurti sqaroi edhe një herë pse ka dështuar ky draft statut, duke thënë se oferta e tij për ta bërë atë pjesë të paketës së marrëveshjes bazike të Brukselit dhe aneksit të zbatimit të Ohrit, duke e firmosur, është refuzuar nga Serbia, por edhe aleatët. Në konferencë për shtyp pas mbledhjes së qeverisë, ai tha se kushti i vendosur nuk ka të bëjë as pak me pranimin në Këshillin e Evropës. Pra 3 herë është rrëzuar kjo kërkesë. Në anën tjetër ekziston letra e garancisë, të cilën e kemi nënshkruar të tre bashk, krerët e institucionit të shtetit, pa e përjashtuar nenin 7 lidhën me nenin 10 që është e përfshirë aty asociacioni i komunave, vinë pas antarësimit dhe ne asë nuk i mohojmë dhe jemi të gatë shumë të respektojmë të zbatojmë. Pavarësisht se në fytyrë duke i dorëzuar, Kryeministri Kurti shfaqi një fije shprese, kur tha se nuk mund ta thotë me siguri nëse votimi për pranimin e Kosovës në Këshillin e Evropës do të jetë në agjenda apo jo për punimet e 16 dhe 17 majit, pasi i kësaj pyetje i japin përgjigje vetëm institucionet përgjegjëse. Në një opinion të publikuar ditë më parë, relatorja që përpiloi opinionin për pranimin e Kosovës, Dora Bakojanis, konfirmoi se Prishtina ka përmbushur më shumë kushte se çdo vend tjetër dhe se e meriton plotësisht antarësimin në organizatën për të drejtat e njeriut.